Jonas. Jó nyert, szotirára közé menni videó 3, szot fitúziós, enszár gaming, chip, csitás kémiából, shot out videón. Jó, kommenti, cse nagás krú, csajuk az get fitúz, tett mét, a fitú, nössze szedini, jó, at link in the description to my videos. Ka komentuje, edhe qita shpja bojm shut up. Djem edhe kam të subscriber. Djem është i pari ki. Djem bojm video, edhe të animojm. Që djem, duke që këtu e bletu mikrofonin e ri, thot. Hajt djem ta këshirna. Ose hajt lej. Hina te kanali. Djem bon video edhe ki. Djem ajde ta një mu me subscribe. Ku jeni djem, jena rikëthim video në radhës. Këtu jena tash me 3 shok. Djem video të mira i bajt. Djem sa më shumë bënjë një like video si bajt atë mira. Djem, ko gja djali mirë ka nas. Djem edhe këta e ka për shok. Hadi të tani mojnë edhe këta. Djem edhe ke shok në gusht të ka. Djem, bani ani subscribe edhe këti, se ko gja video të mira i ban. Djem, qërë dhe? Djem po që atë mira për bajka video. Djem shimi në video në arshë. Më saroni me vë like, share, comment, subscribe. Shimi në video në arshë. Djem edhe me intro kemë e bojë. Bye bye. Shimi video në arshë.